Përshëndetje. Qëto janë këtë zojtë e mi. Edhe të motrës teme, nuk kanë kështu bashkë mi, po është një aktive, një që është i bordhi ka komët me lesh, edhe njoni. Edhe Uile, i zëgjemi, ai i një i trosh është kë. Qa që të, po nuk shihet. Më zja që kë, që të. Edhe keq kanë një që të në rëfem. Do kanë shku keq atje, në qësh, do që të. Edhe që të në ulli jo që kë, ushqimi jo që kë, me qëto dhe me qëto, edhe me qëto të kanë të të në rrumullak e mshilën, këtu me qëto janë këna qit do vetëzimën. Mrena që e ka një dritë, për me po, mrena kam si ko normal, që do të me pos. Ani tash mirë o pofshim.